Kryetari i Partisë Demokratike të Shkodrës, Ramiz Çoba, ka qenë i ftuar i radhës i emisionit Tonight në ekranin e Star Plus Televizion. Dy vite në kryet Partisë Demokratike të Shkodrës, por edhe aksioni opozitar kanë qenë në fokus të bisedës së këtij emisioni. Por fillimisht Çoba është ndalur tek vizita kryeministrit në Shkodër. Atë shiheni keq kur shihet rrugët bosh si ndonjë larg qoftë në 72. Kur kalonte ora 4-5 e mazitesh, bëshatisheshin të gjitha rrugët. Të shumta kanë qenë mesazhet e teleshikuesve, të cilët kanë kërkuar të dinë e lidhe me marrëdhëniet që ka kryetari i Partisë Demokratike me drejtuesit e Bashkisë së Shkodrës. Partia Demokratike dhe kryetari i saj ka të drejtën legjitime për të bënë sugjerime kryetarit të Bashkisë për arritjen e programit dhe qëllimit që ka vënë vetës, dhe kryetaria e Bashkisë mbrapa ligjeve shpresojmë që do i marrë siç ka marrë shumicën, jo të gjitha të sugjerime do i marrë në konsiderat. Por nga ana tjetër, një koalicion i shumë përfolur me LSI-n ka qenë pjesë e këtij emisioni. Në të gjithë jetën politike të Partisë Demokratike, bashkëpunimi ndoshta i detyrueshëm i Partisë Demokratike me LSI-n ishte më fatal në vitin në mandatin 2009-2013. Ai bashkëpunim ishte fatal dhe çdo demokrat, jo vetëm Shkodër, por besojnë gjithë Shqipërinë, është i binën që të bashkëpunosh me LSI-n do ishte vetvrasje politike për Partinë Demokratike. Ne nuk kemi ndërmend të bashkëpunojmë. Këtë e ka theksuar edhe kryetari Basha disa herë. Tonight vjen çdo të martë në orën 21 në ekranin e Star Plus Televizion me tema të aktualitetit, të fokusuara tek politika, por edhe zhvillimet në Shkodër, duke i sjellë teleshikuesve një tjetër anë të zhvillimeve në Shkodër.